se të dëgjova përpara për punën e termetit, me Marinin dhe me Rrënjën Shqiptare kemi grumulluar $1.6 milion. A, $1.6 milion, po, okej, shumë e saktë. $1.6 milion është gati 1/3 asaj që Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë dhënë si shtet. Mund ma shpjegoni pak me që keni edhe në shtësinë amerikane dhe këtu vini me petkun e shqiptar amerikanit, po si duhet ta interpretojmë këtë? Që të mbetemi të tërmeti? Tash ne si me organizatë dhe me Marinin kemi bërë çmosin që të brenda 3 ditëve, se 3 ditë ka zgjat kjo fushata jonë, që të grumullojmë sa më shumë fonde për shqiptarët këtu në Shqipëri që janë prekur nga tërmeti. Ndërsa nga ana e shtetit amerikan nuk kam një përgjigje të saktë ta them pse kanë dhënë kaq pak, se ishte dashur të dhanë më shumë, por atë varet se sa besim kanë ato të shtetit dhe të qeveria që t'i japin fonde këtij shteti. Për shembull, ne kur kemi biseduar me qeveria, më fal që po ndërpres tani, mos bëhemi në një listë. Qeveria arritet të marrë 1 miliard e 150 milion. Më pak se 300 milion janë grante, pra donacione që i jepen, dhe pjesa tjetër janë kredi. Po dhe kredi, nëse ne të dy bashkë shkojmë në bankë dhe jemi të pabesueshëm, as kredi nuk na jep banka. Kuptohet. Kështu që domethënë të gjithë ekspertët dhe vetë Partia Demokratike që ne kemi shumë të fuqishme opozitën këtu, kur vjen puna e ka përshëndetur arritjen e shumës. Tani gjithë po flasin, a do arrim do t'i menaxhojmë dhe t'i përthithim, por jo pse i morëm. Eksperjenca që kishim ne si organizat kur takuam edhe me ambasadën amerikane, me këtë të punojmë në Shqipëri. Si jeni takuar me ambasadën kur erdhët në Shqipëri? Po, mas grumullimit fondeve, dhe ato thanin që këshilla më e madhe që ne mund t'i japim këtu në Shqipëri, punoni tha me Marinin dhe punoni me si organizat jashtë qeverie. Jo ka thënë ambasada amerikane? Ambasada, po. Se ne pyet me, a keni një person këtu në Shqipëri, një politikan, një departament që ne mund punojmë me ato të na ndihmojmë me anën e buxhetit, me anën e xhetive shtëpive, këto gjanat, ato thanë që sugjerimi më i mirë është që bëni vetë, kështu që jeni si organizat jo qeveritare. Wow, ky është lajm. Ky është lajm. Këtë për shembull Marini s'ma kishte thënë kur e kam pasur në këtë studio. Pyetje, domethënë kur kemi pasur Marinin këtu e shumë kohë përpara, nuk kishim ende, domethënë ishte në projekt, në letër. Sot që flasim, ku është me ecurin dhe shpenzimin e këtyre parave me që jemi tek transparenca? Çfarë keni bërë konkretisht? Tash para 3 javësh ne kemi marrë fondet në organizatë, se kanë vanuar një rreth 2 muaj që marrë fondet në organizatë, dhe shtëpia e kemi filluar ne para se me marrë fondet. Fondet kanë qenë në bankë? Fondet janë qenë në Facebook. Facebook? Po, Facebook bën 35 dhe në 45 ditë me lëshu fondet. E qartë. Pra ne me gjithsesi kemi pas fondet, Marini me ekipin e tij që ka pasur në Shqipëri i kanë filluar ndërtimin e shtëpiave, dhe sot jemi në shtëpinë e 4 që po ndërtojmë, sepse dhe ato kompani që ne po bashkëpunojmë me ato kanë besimin tek ne dhe jemi në përfundimin e 4 shtëpiave të para që kemi nis. 4 shtëpi të para? 4 shtëpi të para. Ku? Në Shijak dhe në Kryj. 3 janë Shijak dhe 1 është në Kryj. Bravo, shumë mirë. Sa keni përllogaritur, se këtë Marini nuk dinë të më thoshtë herën e parë, sa keni përllogaritur që me aq para sa keni mbledhur $1.6 milion të sa shtëpi do të ndërtoni? Keni bërë një preventiv? I takon të jetë rreth 40-50 shtëpia, por tash jemi edhe po planifikojmë në një zonë ku ne mund të ndërtojmë pothuajse si një qytet vogël në zonën e Ishmit, dhe akoma nuk e kemi bërë planin ta thuaj tamam saktësisht, se nëse ne na aprovohet ky plan, ndoshta mund të bëjmë më shumë shtëpia, me që janë gjithë një zonë. Pyetje, sa kohë keni në Tiranë? Pak ditë keni? Sot. Sot, direkt sot. Domethënë nuk keni pasur mundësi të takoni askënd tjetër, qeveri, nuk e di se qeveria në çdo rast është ajo që brenda komitetit të rindërtimit orienton njerëzit apo shoqatat që duan të shpenzojnë vetë parat e tyre. Pra ju tha ambasada amerikane, shpenzojeni vetë, por qeveria i orienton. S'keni pasur kohë të takoni askënd. Jo, sot jemi këtu thjesht me ekipin tonë që jemi këtu, me Marinin dhe me gjithë stafin që janë vullnetar, që punojnë të identifikojnë sa më shumë familje që vërtet ka nevojë. Jo vetëm që janë prej nga tërmeti, po janë edhe familje me probleme financiare, me probleme shëndetësore. Pra ne po fokusohemi në ato familje që vërtet ka nevojë, jo thjesht për një shtëpi, po edhe një jetë më të mirë. Marko Kepi, pyetje. Albania Roots, cila ishte, në Rrënjë Shqiptare, cila ishte shkëndia që ju bërit që të mblidhni fonde për tërmetin? Pse? Unë të them drejtë nuk e di. Më falë, të ndrypres, më tepër për teleshikuese se sa për mua dhe për ne të dy. Ju keni vajtur i vogël në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Me gjithë arsyen e mundshme, ju mund ta kishit humbur Shqipen. Ju flisni shqipe perfekte. Aty më varet e familja, nëse familja jote nuk flet shqip, dhe unë kisha harru shqipen, por me kanë si familja jemi gjithmonë ka folur shqip,
Na kenë e domosdoshme që në brenda shtëpisë le të flisim shqip. Keni njerëz në Shqipëri lidhje familjare? Po, kam shumë në Shkodër kemi shumicën e familjes. Domethënë janë lidhjet me Shqipërinë që të bën të kishe një impenjim. Aty është lidhja, më shumë lidhja gjaku, sepse kur një shqiptar ka nevojë për ndihmë, ne gjithëve na vëmë zemrën njësoj dhe na rras zemrën njësoj dhe jemi të gatshëm për të ndihmojmë shqiptar kudo që ato të jenë. Por sa përket termetit, për shembull unë nuk e disha se po kishte ndodhur termeti. 2-3 ditë përpara kishim Marinin në New York, se ishim ftuar me organizatën për festimet 28 nëntorit, dhe unë po i thirrsha Marinin a kam rrit akoma në Shqipëri, se e shifsha udhëtimin. Dhe kur Marini më thirrën në telefon, ta kam rritur në Shqipëri, po ka ra një termet. Unë nuk e dija se në atë ditë sa isha këtu në punë. Dhe në atë moment bisedu me Marinin që duhet bëjmë diçka për termetin, thamë çfarë bëjmë, do hapim një lloj fondacionit që të grumbullojë sa më shumë fonde për viktimat. Dhe jemi habit si unë dhe Marin që për me pak si 24 orë ne kemi grumbulluar $1 milion. Dhe kur ka arritur ditën e tretë janë kanë $1.6 milion. Është besimi që kanë të kush, të Albania Roots, të Marinit të dy bashkë? Të dy bashkë, sepse ato e shohin se ne si organizat kemi krijuar besim komunitetin shqiptar atje në... Fondet janë kryesisht nga Amerika, shqiptarë të Amerikës? Janë nga gjithë bota. Nga gjithë bota. Domethënë, ju keni një gjurmueshmëri të parave se nga ju vinë, përderisa Facebooku ta ofron këtë mundësi? Janë më shumë se 22.000 veta që kanë bërë donacione. 22.000 veta? Më shumë se 22.000 veta. Gjë interesante. Dhe ke nga shumë nga $1, ke nga shumë nga $5.000 dhe më shumë. Pra, keni një detyrim transparentse ndaj donatorëve që besoj do ta respektoni. Ty bëj një pyetje për angazhimin tuaj me Albania Roots. Cilat janë aktivitetet kryesore të kësaj shoqate që me sa kuptoj do të mbaj gjallë, sikurse familja të ka mbajtur ty gjallë shqipen dhe lidhjet, të mbaj gjallë lidhjet e shqiptarëve të Amerikës me Shqipërinë, me Rrënjët Shqiptare, me Kosovën, me gjithë trojt ku ka shqiptar. Ne organizatën fakti kemi filluar në universitet me një grup shqiptarësh, se doshim që ato pak shqiptarë që ishim në atë universitet të rrishin bashkë, të kishim një shoqëni bashkë që mos ta humbshim të identitetin tonë shqiptar në atë shtet. Domethënë dhe ju si Mark Zuckerbergu e filluat në universitet, pastaj shkoi çik te universiteti. Aty kemi filluar në Xhanxhe College dhe këtë qëllimi ishte që ne të përveç klubit që hapet te klubi i shqiptarëve në atë universitet, që masi ne kryshim shkollën, që si shoqëni ta zmalloheshim dhe ta merrshim komunitetin shqiptar, ta bësh sa më shumë aktiv edhe në komunitetin amerikan. Dhe qëllimi jonë i parë ishte të gjeshim një emër që i bashkote shumë krejt popullsinë shqiptare atje, se kishte shumë shoqata shqiptare, më shumë se 100 shoqata shqiptare, po janë gjitha krahinore. Dhe ne këtu... A vërtet? Më shumë se 100 kanë një? Më shumë se 100. Interesante. Dhe ne doshim të gjeshim një emër që i bashkon gjithë shqiptarët. Edhe shqiptarët që ishin për shembull si Jody Uguari, arbëreshi që ja kanë kongresmen në Amerikë, që na mbështetin ne me themeluar organizatin, që dhe ai të ketë të gjej veten, pra që një pikë gjak shqiptar të kesh, ta kesh arsye pse të vish te kjo organizatë, dhe prandaj e vëmë emrin Rrënjë Shqiptare. Interesante. Jeni prej 10 vjetesh organizatori paradës shqiptarëve që njësoj si irlandezët apo çdo kombësi tjetër dalin në rrugë të New Yorkut. Kjo është shumë e bukur. Kjo është tipike amerikane, që ti mund të jesh shtetas amerikan, por njëkohësisht nuk mohon lidhjet. Si të lindi ideja për të organizuar këtë paradë? Ideja lindi në fakt disa studentëve që ishin aty në shkollë, me kanë qenë merrshëm me politikë, qysh në moshën 17 vjeçare. Ato erdhin të unë dhe thanin se shikjo, irlandezë kanë paradën e vetë, italianë kanë paradën e vetë, na ndihmo që dhe ne shqiptarë të bëjmë një paradë. Me kanë që unë njifshe shumë politikanë vishin të unë dhe më kërkoshin ndihmë. Po pse çfarë duhet përveç lejes? Duhet leja, duhet fondet, se një parë nuk është duhen fonde. Duhen shumë fonde, se do të bllokohet krejt rruga qytetit, i kushton qytetit $100 milion për 3 orë me mbyll ato rrugë. Sa $100 milion? $100 milion i kushton shtetit New Yorkut. $100 milion? $100 milion. Dhe shteti New Yorkut sot nuk lejon më parada të reja, pra kanë bërë një blokadë në parada, sepse i kushton aq shumë fonde nga trafiku, nga bizneset, kështu që e kanë bllokuar pothuajse 30 vite. Dhe ne në këtë paradë kemi mundu me vite ta rrisim sa më shumë numrin tonë dhe jemi gjithë vullnetarë që bëjmë këtë paradë. Dhe pozitiviteti që kemi marrë nga komuniteti shqiptar na bën që për çdo vit të shtojmë sa më shumë, sepse marrim telefonata 2-3 muaj para, ku është parada, se po vim nga Zvicra, po vim nga Italia, dhe do të planifikojmë, thonë, ditë e pushimit tonë që të jem pjesë paradës. Qartë, parada bëhet me rastin e festave të nëntorit? Jo, parada, në fakt, është taman e ka emrin parada e imigrantëve, por ja kanë 55 shtete që kanë marrë pjesë, por ato shtete shumë, ne kanë shteti më i vogël, Shqipëria, si ishin vullnetarë, gjithë shtetet tjerë kishin fonde nga qeveritë e tyre, pra shteti Romanisë
jepte fonde shoqatave rumune që të bëshin pjesë kësaj parade. Kurse ne ishim thjesht vullnetar, shiqim fanela. Do të thënë shtetet e ndryshme shohin si element PR-i këtë? Po, sepse marrëdhënie publiku është një vend ku mund të ekspozosh shtetin tanë, turizmin e shtetit tanë, është një vend që i jep shumë, si po thuj se mediatik kreç shtetit tanë aty në midis New Yorkut, që ta shohin gjithë ajo popullsisë që rumund, grekt, italian po kalojnë dhe ne shqiptarët i kemi bërë të punë si vullnetarisht. Domethënë kjo është, domethënë po ju keni marrë ndihmë nga shteti shqiptar? Asnjëherë. Tani pyetja tjetër, shteti shqiptar ka i kemi bërë kërkesa shumë herë, asnjëherë nuk kanë marrë pjesë. Wow. Ja këtë për shembull nuk e dija. Shteti i Kosovës merr pjesë, konsullata, kurse shteti shqiptar asnjëherë. Ja edhe një headline si i dytë i bisedës. Dhe janë të mirëpritur kur do që të vinë. Jo, absolutisht. Ne bëjmë vullnetarisht dhe ne mundohemi sa më shumë të reklamojmë Shqipërinë, pra shteti shqiptar. Ka gjithmonë një herë të parë, po me që kemi Gent Saga nga Kosova, mori vesh që Kosova mbase i lind ideja edhe pyetje për angazhimin tonë Marines. Sot që flasim, je US Marine Corps. Po. Domethënë, je pjesë e trupës së Marines. Po. Nga dëshira për të marrë me Marinën? Hera parë që unë kam pa Marinesat, janë kënë gjatë luftës Kosovës. Unë isha fëmijë i vogël, isha në Shkodër dhe kur pava trupa italianë, trupa gjerman që kaloshin andena dhe kur pava trupat amerikanë që ishin Marinesat, me dha një përshtypje që ishin shumë ndryshe nga tjerët. E ke sot të përshtypje që e vetë pjesët të trupës Marinesat? Po, 100%. Sot edhe më shumë. Sot edhe më shumë. Po atë më dushin si matë fort, më dushin si matë mlaj, nuk e di. Edhe thosha, do që qefe unë të jem pjesë e këtij grupi, po kuptohet në Shkodër, atëherë isha fëmijë i vogël, nuk isha shanse. Dhe kur familja ime emigroi në Amerikë, mas disa vite më dha dhe mu shansi që ta bëj provë nëse mund të kualifikoj dhe nëse mund të bëj Marines dhe ja arrita më në fund dhe u bëra Marines. Cilat janë misionet? Cilat ke marrë pjesë? Kemi marrë pjesë në South Carolina, North Carolina dhe muajin tjetër do të shkojmë në Arizona. Vetëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Vetëm në Shtetet e Bashkuara. The që më përpara që je marrë me politikë, kur ishe i ri dhe për kjo është arsyeja që studentë shqiptarë kërkuan të ndihmoje për të bërë paradën. Sot që flasim, je në një garë brenda Partisë Republikane për Asamblen e Shtetit New Yorkut. Është një trampolin për të shkuar pastaj në Kongresin e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Edhe George W. Bush, mos gabofsha nga Asambleja e Teksasit e filloi dhe shkoi. Një pyetje njëherë. Pse afiliacioni, pra qasja politike me republikanët? Tashi, si familje, ne këtu qysh në Shqipëri, jemi kemi familje e djathtë dhe Partia Republikane... Po koncepti e djathtë e majtë Shtetit Bashkuar të Amerikës është shumë i ndryshëm. E majta amerikane, hiq Bernie Sanders, që është socialist, nuk është kaq e majtë. Nuk mund ta heqësh. Sa e majta europiane. Nuk mund ta heqësh sa është kandidat për president, është kandidat numër 1. Nuk është kaq e majtë, e majta europiane, e majta amerikane. Në New York është edhe më e majtë se Bernie Sanders, Partia Demokratike. Mirë, po një republikan në New York mund të ishte shumë mirë demokrat diku tjetër, apo jo? Një republikan i New Yorkut mund të ishte... është moderat me konsiderun Texas një shtet tjetër. Okej, dhe me thënë, antikomunizmi familjes thjesht me republikanët. Ato janë disa nga qëllimet dhe disa vlera që Partia Republikane ka për shembull në Amerikë, që është taksa më të ulta, shteti tjetë, qeverisja tjetë sa më vogël, drejtat e persona për shembull nuk den që shteti të thonë një familje çfarë bëjnë ato për shembull me familjen e tyre, pra den sa më pak shteti angazhuar me familjet e tyre. Një pyetje, ne kemi për shembull si shqiptar marrim shembullin kush ka qenë në këto dy vende, bën një dallim midis Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Kanadas. Kanadaja, nëse do ta përkufizoja në këtë mënyrë, është një shtet që të jetë gjithë avantazhet e konkurrencës së lirë, të tregut që ka Amerika e Veriut, plus aspektin social të Europës. Përse Amerika të mos ketë njëjtën gjë? Përse Amerika të jetë një, le të themi, Far West i dikurshëm? Tashi, popullsia e Amerikës dhe popullsia e Kanadas është popullsia e Kanadas është shumë më e vogël se popullsia e Amerikës. Dhe shumë programe që Kanadaja ka për shembull, Amerika nuk mund t'i përballojë sepse mund të falimentojnë nga ana popullsisë shumë të madhe që kanë. Një gjë që përdoret shumë herë për shembull për punën e spitaleve, që në Kanada është falas, dhe në Amerikë nuk është falas dhe demokrat po lobojnë që të thonë të bëhet falas. Nëse sot për shembull në Amerikë që nuk është falas, nëse ti shkon tek emergjenca, duhet të prit 3-4 orë rrallën, se ka njerëz përpara teje, se është aq shumë nuk është sistemi si i duhur. Në Kanada thonë që njerëzit presin me 2-3 javë, me jarë rralla, sepse ka shumë njerëz që shkojnë në spitale dhe nuk i kanë kushtet dhe që me mbështet këto spitale. Por nëse në Amerikë sot që ato persona po paguajnë përshëndetësinë e tyre, nëse ato e bajnë falas,
atje këto radhë do të bëhen edhe 3 herë më të gjata. Por nuk mund të funksionojnë dhe doktorët vetë kanë thënë shumë doktora në Amerikë që se shtetësia bëhet falas, rroga atyre për shembull ulet më pak, cilësia e mjekësisë ulet dhe nuk e kanë interes të bëjë kështu. Po reforma shëndetësore që bëri presidenti Obama, e njohur si Obamacare dhe që u bë kaq shumë zhurmë mes, po tani po ju quaj edhe po të quaj edhe ty si pjesë e ju republikanëve dhe demokratëve nga ana tjetër. Nuk zgjidhte këtë problem që ju keni në Shtetet Bashkuara të Amerikës? Nuk zgjidhte sepse mënyra si e bani Obama ishte se një lloj Medicare jetë për këtë popullsinë. Por nëse unë kam nevojë tjetër për spitalit, ti mund të kesh nevojë tjetër, nuk mund të paguaj të njëjtën çmim si paguën ti. Unë për shembull me 7 mars më skadon inshuranca që kam për doktorat me kompaninë ku punoj, nëse unë nuk e rinovoj këtë inshurancë, nëse unë bëhem pjesë e kompanisë e sistemit Obama, për sot person paguaj $150 në muaj për inshurancën e doktorave. Nëse unë bëhem pjesë e inshurancës të Obamës, duhet të paguaj $850. Mirë, dalim pak nga këto probleme shumë amerikane dhe flasim pak për mënyrën se si Amerika projektohet në Shqipëri. Kujtoj kohë më parë në 2012 në zgjedhjet presidenciale franceze bëja një reportazh për zgjedhjet presidenciale franceze dhe të gjithë personat që intervistoja ishin shqiptar të naturalizuar francez në Paris. Dhe i pyesja kë nga kandidatët mbështesnin. Dhe secili kishte binet e veta. Dhe pyetja vlen për çdo shqiptar që voton në një shtet huaj, cila është arsyeja? Pse? Sepse djatha franceze historikisht ka qenë më pro-shqiptare, duke pasur parasysh që kthesën e fortë që bëri Jacques Chiracu mbas François Mitterrandit për Kosovën e tjera, që vazhdoi me presidentin Sarkozy e të tjera. Dhe njerëzit kishin gjykonin sipas vendit ku jetonin. Tani ti nuk e pranon që e majta në thonjza amerikane Bill Clintoni ka qenë më shumë pro-shqiptar se sa presidentët republikanë, përfshirë dhe zotin e nderuar president Donald Trump sot që flasim. Nuk besoj se ajo është e vërtetë, sepse vetë presidenti George Bush, kur ka këtu në Shqipëri, ka thënë që Kosova do jetë shteti pavarur. Mirë, ajo erdhi, mos harrojmë, ka një radhë kronologjike. Mbasi Madeleine Albright dhe Bill Clinton thanë stop. Masakra e Çakut është me që jemi në këtë kohë kur diskutohet ende mohimi që i bëri presidenti Vučić masakrës së Çakut. Është ajo që nuk pika e moskthimit. Shumë herë në media harrohet se kush e bani Bill Clintonin dhe Madeleine Albright të thonë stop. Kush i bëri? Për shembull Joe Biden, zëvendës presidenti i Amerikës, a kanë pro-Serbisë gjatë luftës Kosovës. Dhe në atë kohë ne kemi pas lobistin tonë shqiptar amerikan, arbëreshin Jody Uguari, që bëri lobim në Washington. John Bolton po ashtu, këshilltari National Security Donald Trumpit. Po, ajo 100%. Dhe Jody Uguari në atë kohë bëri lobim kundra Joe Bidenit, kundra Marin Albright, kundra Clintonit, që ato të bëshin një lloj influencet në Kosovë, të çoshin trupa në Kosovë. Pra Jody Uguari ishte shqiptar, arbëresh, ishte edhe republikan dhe ai e ndryshoi që Joe Biden, që sot vitet që shkoi ishte zëvendës presidenti amerikan, ishte një pro-serb, e kthehej bën e kundërt dhe bën më pro-shqiptarin në krejt Kongresin Amerikan. Po ashtu Jody Uguari mëri demokrat edhe republikan, si Tom Lantos që ja kanë demokrat për shembull, e bëri që të mbështesi pavarësinë e Kosovës. Dana Roebuck, republikan, pra bëri një ekip republikanësh dhe demokratësh. Në atë kohë Clintoni ishte president, me kënë se Clintoni merr shumë kredite për këtë punë dhe e meriton kreditin që e bëri për Kosovën, por ai ishte president në atë kohë, pra ai ishte personi që duhet të thotë stop. Por nuk ishte se e bën demokrat dhe jo republikan, ja kanë një ekip në Kongres republikan dhe demokrat. Faktet kanë thënë që presidenti Clinton në fillim dhe William Cohen, që ishte sekretari i tij i mbrojtjes, ishin skeptik. Madeleine Albright ka qenë ajo që ka qenë më e hedhur, aq sa mediat serbe në atë kohë i kujtuan që ishte vajza ambasadorit të Çekoslovakisë në Beograd dhe që nuk ja varnin meshkujt serb dhe ajo kishte një, domethënë vajtën deri në analiza të tilla psikologjike, idiote, për të shpjeguar komportimin e saj. Por fakt është që ishte Tony Blair dhe Bill Clinton ata që ulën dhe krijuan dhe bën rambujen dhe bën bombardimet apo jo. Po përpara se me shku atje, prandaj thamë edhe herë, nuk është figura që ishte në televizor, por kush e ka veshën e tij politikanit që e difton këto pika. Kjo ishte ajo për të ngacmuar. Por nga kjo që sapo the, kuptoj që politika amerikane është shumë herë më e hapur se politika europiane ndaj lobimit. Madje edhe lobimit me para. A është kjo një lloj forme e legjitimuar e korrupsionit? Jo, Se jo? E them jo sepse për shembull
lobimi grek në atë kohë, lobimi serb në atë kohë që po mbështete luftën kundra Kosovës, pra që e bëri qeverinë amerikane që mbështete Serbinë jo Shqipërinë, po edukote politikan kongresmen në kongres që thotë kjo është e vërteta. Ndërsa ne si lob shqiptarët me Gjodi Juguarin bëmen historinë tonë, diftu me ne faktet tona. Pa thjesht lobimi nuk është se korrupson politikan, po i edukon ato. Athena një politikan si që ishte Joe Biden, që ishte pro-serb, se historia që dirigjota e për lobit grek, ishte se shqiptarët ishin këqit. Kur a i mësovi athena për shqiptarëve, e gjykoj vetë kush ishte e vërteta, serbët apo shqiptarët. Se lobi grek ka bërë në favor të Serbisë në atë kohë? O kuptohet. Okej. Ka pasur këshilltar, Clintoni ka pasur këshilltar George Stephanopoulos, që është sot anchor për MSNBC-n, domethënë, por në atë kohë ka qenë një edhe sot në Washington përfaqësuesi i shquar i lobit grek. Edhe sot në Washington lobi grek, lobi serb, lobi rus janë gjithmonë krah njëri tjetrit kundra çështjeve shqiptare. Lobi që na kanë ndihmuar ne në Washington kanë lobi shqiptar me Gjodi Juguarin dhe lobi hebrejve. Okej. Edhe hebrejnë. Shumë interesante kjo historia e hebrejve, që është lobi më i fuqishëm sot në Shtetet Bashkuara. Ajo na kanë ndihmuar ne me shumë kongresmen demokrat. E qartë. Një pyetje, jam informuar që kundërshtari yt në Partinë Republikane është përfaqësues i lobit grek. Jeni pra një përfaqësues i lobit shqiptar dhe një përfaqësues i lobit grek që kandidoni brenda partisë, pra preliminaret brenda partisë, përpara se partia të dalë me një kandidat saj në Staten Island është pa, për një post në asamblenë e New Yorkut. Çfarë thot ai për ju? Ajo për mu thot shumë gjarë, për shembull sepse në këtë zonë që ne po garojmë, është zona që ka popullsinë më të madhe shqiptare në shtetin e New Yorkut. Okej. Dhe logjikisht i bie ta ketë humbur betejën. Logjikisht po, por ajo nuk është saktësisht e vërtetë sot për sot sepse komuniteti shqiptar nuk janë të regjistruar me votu. Pra nëse nuk janë regjistruar me votu, po pse nuk janë të regjistruar? Nuk janë regjistruar përpara, nuk janë të angazhuar dhe këtë po mundojnë të bëjmë ne me fushatën tonë të regjistrojmë sa më shumë shqiptar. Dhe 18 vitet e fundit përfaqësuesi jon ka qenë grek. Dhe greku po që fitoi, aty fitoi se kishte emrin për shembull emrin që tingëlloti italian. Dhe kur fitoi, popullsia aty kujtohet se ishte italian, por kur u bë betimi, që duhet me marrë një prift ose hoxh në vajtë se besime që ke ti, ai mori priftin e vetë dhe ishte prift ortodoks grek. Dhe komuniteti thotë ç'është ky, thotë unë jam ortodoks, ky është prifti im. Emri kishte Steve Marone, e ato kujtoheshin se ky ishte italian. Pra kur fitoi ai, masi dha dërhekin ai, ndihmoi një grek tjetër që me marrë vendin e tij. Dhe është grekja që është sot Nikol Mellitsakis, po mbështet një grek tjetër që të marrë në karrigën e saj, se ajo po garon për një karrigë tjetër. Pra ja kanë gjithmonë të organizuar dhe të koordinuar si komunitet, që të kenë gjithmonë një përfaqësues tyrin. Po unë e kam pasur në këtë zonë kemi më shumë shqiptar. Dhe cilat janë shansat reale që ti të fitosh duke pasur parasysh që zona ka shqiptar, po shqiptar pa regjistruar për të votuar? Tashi ne të fitojmë brenda partisë na duhen 2000 vota që të fitojmë këtë garë. Në atë zonë kena më shumë se 65.000 shqiptar. Qose ne vetëm shqiptarët, po thënë 5.000 shqiptarë të regjistrojmë me votu dhe nga 5.000, 2.000 votojnë, ne mund të fitojmë atë garë të folë vetëm shqip. Se kemi një popullsi, nuk jemi minorancë, jemi majorancë në atë zonë ku ne po garojmë. Por vetëm ja keq është shqiptarë nuk janë të regjistruar me votu. Të bësh fushat duke folur shqip në shtetin e New Yorkut, kjo është e veçantë. Pas numrave që kemi ne, mund të fitojmë ashtu. Okej, zgjedhjet janë në qershor të 2020-s, të këtij viti. 20 qershor, po. Janë zgjedhjet brenda partisë? Brenda partisë. Dhe pastaj zgjedhjet janë pastaj kemi zgjedhje generale në nëntor. Në nëntor, pra kur mbahen zgjedhjet për Kongresin e Shtetit Bashkuara, për zgjedhjet për president, bëhen edhe zgjedhje lokale, ku do të jenë zgjedhje për Asamblenë e New Yorkut. Mirë, unë të uroj suksese në këtë garë. Dhe do të ishte shumë mirë që një marins shqiptar, që kur thua marins mendojmë amerikan, por marins shqiptar që futet në politikë. Pastaj do të synosh Washington DC, zemrën e Shtetit Federal? Qëllimi është fitojmë këtë garë, që me këtë garë t'i hapim rrugë sa më shumë shqiptarëve në atë zonë, që të garojnë për pozita të ndryshme ose të tilla, sepse ne nëse fitojmë këtë garë, që unë jam i bindur se do ta fitojmë këtë garë, që sot 2 vite ne mund të jemi 3 shqiptarë në atë zonë në pozita politike. Okej. Uroj që ndodh kjo, edhe kjo, për gjithë komunitetin shqiptar, pra që shkon për te interesit tënd personal. Një pyetje për sa i përket administratës republikane sot. Administrata republikane sot, sa po ka dalë nga një makth që e ka provuar dhe Bill Clinton, me që e përmendëm, që është shkarkimi në dhomën e përfaqësuesve dhe shfaqësimi në Senat. E njëjta gjë ndodhi dhe me Bill Clintonin. U shkarkua nga dhoma e përfaqësuesve që kishte majorancë republikane në atë kohë dhe u shfaqësua nga Senati. E njëjta gjë ndodhi me presidentin Donald Trump.
Por, akuzat për të janë të rënda. Të më thënë, të ushtrosh presion me që je ushtarak, sot në që flasim, duke kondicionuar ndihmën ushtarake ndaj një vendi, kjo është e rëndë. Cili është qëndrimi që ke ndaj gjithë çështjes për ndihmën ndaj Ukrainës fillimisht? Simas gjyqit që u bë aty, ai nuk doli e vërtet. Pra, të thënë saktësisht çdo shtet mund të thonë që Amerika bëri presion, pra Amerika superfuqi, çdo shtet mund të thonë na bëri presion, edhe nëse në Kombin e Bashkuar voton kundër Amerikës, ti mund të thosh që e kanë presion për atij shteti, po vetë presidenti i Ukrainës ka thënë që nuk ka pas presion, vetë Senati gjykoi që ajo nuk ishte e vërtet, pra nuk loja që bëri Partia Demokratike kundër Donald Trump në fundit nuk arritin qëllimin e tyre. Dhe që dita e parë që Donald Trump ka fituar votimet, Partia Demokratike ka thënë ne do të bëjmë impeachment për presidentin Trump. Pra si me prova, si pa prova, ato janë mundu në tana mënyrat e tyre të agendit të ata. Pse e kanë thënë atë? E kanë thënë sepse ka pasur një ndërhyrje ruse që do të favorizonte presidentin Trump dhe faktet treguan që njerëz pranë presidentit Trump, të cilët sot nuk janë më në entourazhin e tij, kishin pasur kontakte me rusët apo jo? Në fillim thonë na kanë influencë ruse dhe kur nuk doli influenca ruse, atë na thonë influenca ukrainës. Nesër ka me thënë kanë influenca Shqipërisë, mas nesër ka me thënë influenca Kinës, pra nuk do në vërteta gjitha akuzat e demokratë. Të lexoj një Twitter, nuk e di a e ke pasur mundësi ta shohësh, të Rudolf Giulianit, ish kryebashkiaku i qytetit në cilin ti jeton, New Yorkut, avokat personal i presidentit Trump. Ta gjej për ta cituar sakt, po thelbi ishte që George Soros është armiku i Partisë Republikane dhe ai ka shfrytzuar ambasadat amerikane për të bërë politikën e tij. E vërtet. Cili është komenti që ti ke për këtë deklaratë të Rudolf Giulianit, sa ta gjej të saktë? Ne dim brenda partisë për shembull kur ne bëjmë shumë fushata kundër kandidatëve demokrat, se shumë kandidatë demokrat shumë herë kanë më shumë fonde se sa kandidatë republikan, dhe kur ne i shohim se nga vijnë fondët, vijnë nga fondët që janë të grupeve të Soros. Po mirë, të bëj një pyetje. Politika dhe agenda e zotit Soros, përveç faktit që është kundra Partisë Republikane dhe kjo nuk ka asnjë gjë të keqe. Domethënë në Amerikë njerëzit e pasur zgjedhin kë nga dy partitë mëdha do mbështesin. Në mos qofshin si Ross Peroti që del më vete pastaj, miliarderi. Çfarë të keqe ka kjo për botën apo për Shqipërinë? Nëse ka të keqe. Problemi që ne shohim me Soros në Amerikë është sepse Departamenti i Shtetit Amerikan ka një agjendë tyren, ndërsa Soros ka një agjendë krejt tjetër që është kundra agjendës së Shtetit Bashkuar të Amerikës. Pra ai fut persona të tij me influencë të tij që të bëjnë influencë në ambasada në gjana, kur thjesht shteti Amerikan jep një qëllim tjetër, dhe Soros jep atyre një qëllim tjetër. Pra këto janë konfliktet, nuk është sepse Soros po mbështet demokrat dhe jo republikan, po thjesht Soros ka agjendën e tij që shumë herë bjen kundra agjendës të Shtetit Amerikan. Si e vlerësoni ju agendën e tij në Shqipëri, të George Sorosit? Sot, për herë të parë, në shumë vite, shqiptarët janë bërë më pak me komplekse për të kritikuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dikur ka qenë sakrilegj dhe tabu të kritikohet Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dikur ka qenë sakrilegj dhe tabu të kritikohet George Sorosin, kur të gjithë mbanin radhën të zyrat e fondacionit të tij, qoftë për të marrë 2 lekë për të nxjerrë një libër me vjersha, qoftë për të marrë një bursë për të studiuar në Universitetin Amerikan të Hungarisë. Sot shqiptarët, një pjesë e tyre, flasin më hapur. Cili është edhe deri dhe presidenti i Republikës ka artikuluar akuza publike për zotin Soros. Kjo difton si shteti më parë po kjo zot thotë që ata kanë gjithë të drejtë. Kështu që unë dua të di mendimin tënd. Më parë ai ndikon fondit e lobimit në korrupsion. Pra kjo është një formë korrupsioni që ndodhet në Shqipëri, pra nga influenca e Sorosit që kanë shumë politikanë shqiptar. Dhe jam shumë i lumtur që shqiptarët sot po jenë më kritik, edhe presidenti që e bërë kritik, sepse e vërteta po det, pra nuk është më një frikë që mos flasim për këtë, është tamam ndoshta po shkojmë drejt asaj demokracie që ne duam në Shqipëri që të luftojmë sakt për të vërtetën. Okej. Mirë, unë të falenderoj, ne kemi mbritur, domethënë ke dalë në televizione në media të tjera në Amerikë?
Në Amerikë jemi në CNN dhe Fox News. Okej, dakor. Prandaj, se po pyesja nga e ketë të stërvitur, se stërvitjen fizike kuptoj nga marinsat, po nga e ketë stërvitur artikulimi për të qenë i shpejtë dhe koncis në përgjigjet. Pra paske nga CNN-i dhe nga Foxi. Përpara se ta mbyll bëj një pyetje. Më thuaj, cili nga presidentët amerikan vlerëson dhe pse? Vlerësoj presidentin Abraham Lincoln, është ken presidenti që ka pështu, pothuajse ka qenë fantastik. Do të thënë dhe shqiptarët, po tjetër? Dhe Ronald Reagan. Kë? Ronald Reagan. Reaganin. Ronald, okej, mirë. Se shqiptore, Ronald Reagan, okej. Ronald Reagan. Mirë, unë të falenderoj, qëfar do të shtoje se të ndërpreve? Do të shtoje për punën e televizorëve, ku jam kënë i vojë, jam kënë dhe me televizorin në Shkodër, të vërë Zafa, jam kënë hera parë për mu që jam kënë televizor, dhe thjesht duhet të falenderoj juve për mikpritjen tuaj kësot në studio. Absolutisht, ishte dhe i betirje e komunitetit shqiptar në Brooklyn dhe Staten Island që të regjistrohen sa më shumë, që komuniteti jonë shqiptar mos ke nevojë më të shkojnë nëpër zyrat e politikanëve të diftojnë historinë e Shqipërisë apo hallat e Shqipërisë që ato të bëjnë diçka për komunitetin tonë, po që të kenë rastin që të kenë një shqiptar të përfaqësojnë komunitetin e tyre. Nderuar teleshikues, jemi me Marko Kepin. Kjo intervistë do të hidhet në YouTube dhe të gjithë ju që jeni jashtë dhe na ndiqni ose nëpërmjet live stream, pra transmetimeve tona në www.abcnews.al ose që do ta konsultoni lajmet dhe linkun ton në YouTube, keni parasysh në Shtetet Bashkuara të Amerikës, në New York, Staten Island, të regjistroni për të votuar për këtë djalosh i cili do të na bëj krenar, na ka bërë krenar, por do të na bëjë më shumë nëse do të ulej në karigen e Asamblesë New Yorkut, Parlamentit të Shtetit New Yorkut. Shumë faleminderit Marko Kepi që ishte bashkë. Kënaqësi. Gjithashtu. Nderuar teleshikues, ishim Marko Kepin, do të kalojmë një ndërprerje shumë të shkurtër publicitare, do të rikthehemi më njëherë pas pak. Presim pak.